Mirëdita, miqtë e mi të YouTube-it. Ja tani po prezantoj edhe një model tjetër për komplet dhome. Ja, shikoni sa e bukur që është. Po kjo di me çfarë fije është bërë kjo? 40, 50, 50 më duket. Të turkut, ë? Po me të turkut, ë? Po. Ngjyra është ngjyrë veje. Ngjyrë veje. Ti ka shumë e bukur. Sa e ke bërë kompletin kështu? Goxha të mëdhaja i ke bërë, ë? Po. Mos i pasam. Si sa modeli i bukur që është. Lumshin duart se i ke bërë shumë të bukura. Ja, vetëm ato dy e pasën. Sa më. S'ka problem, kompleti dom është tre copë është kompleti domës. Kurse ky dy e, po dash me mua. Tre. Ne kam bërë edhe këtë kështu për shembull. Veç për ta. Për ta. Ja dhe për Do të thonë më ngushtë. Për ta ta kthem kështu paç. Ja dhe kjo për tabat e cigares. Po. Do që bënë për mobiljet të zmadhume. Po. Shumë të bukura dje. Dhe modeli shumë i bukur, shumë i thjeshtë. Po. Si sa i bukur. Kush është interesuar për çdo gjë për shembull nga këto centrot, mund të lërë koment tek kanali YouTube-it Luiza Dorin. Mirë u dëgjofshim në videot e tjera.